nderuar miq, gati Goldrom së bashku me të 11 konkurrentët e balerinat. Mbrëmje pa fat për njerëzit e kinemas në Dancing with the Stars Albania 3. Mes lotëve dhe emocioneve të mëdha, regjizorja Niada Saliasi e ka mbyllur aventurën e saj në spektaklin e transmetuar drejt për drejt në Vision Plus dhe Tring Digital. I eliminuari I dytë I kësaj sënteje ishte aktori Artan Imami, I cili siç deklaroi vet, pati një tërhiqje muskulare dhe u detyrua të tërhiqet nga gara pa vallëzuar. Po jo, thjesht një aksident I vogël, që e bënte të pamundur që të mund të vazhdoje të kërcejë. E vërteta është që ky është një show që të emocionon. Dhe të tërë pjesëmarrësit janë nga më të bukurit, më të mirët, më vitalët, më... Nuk është një konkurencë, është një bëhet qef në të tërën e vetë. Mësojnë shumë gjëra të reja, edhe unë kaq pak sa ndenja mësova jashtëzakonisht shumë gjëra. Niada Saliasi rrëfen për këtë rrugëtim të veçantë me yjet në botën e spektaklit televiziv dhe magjinë e vallëzimit që e ofron vetëm Dancing with the Stars. Nuk e di jam realisht, domethënë e prisja deri diku duke qenë se këtu janë emrat më ndenj, edhe teatrin rrallë e ndjekin njerëzit. Është një grup I vogël që e ndjekin dhe mendoj që publiku do figura televizive. Qëllimi im që unë isha këtu është fakti që duhet të promovoja figurën time për ta çuar sa më përpara për punën time, për teatrin. Të rrezikuar për largim në këtë mbrëmje kanë qenë edhe dy vipa të tjerë, Seldi me Zhakun. Madje nga mbrëmja në mbrëmje emocionet sa vinë shtohen për Seldin, I cili është përballur disa herë me nominimet e shpeshta për t'u larguar pas klasifikimit të tij në zonën e rrezikut. Shpëtova fal këtyre këtu. Fal tifozëve. Fal fansave, fal miqve, se për mua nuk janë fansa, për mua janë gjithë miqtë mi. Gjithkohon lutesha, mbeso gjithkohon I lutesha Zotit, sepse vërtet kisha një lloj ndjenje që nuk do isha më pjesë këtij reality show, do të thonë pjesë Dancing with the Stars, këtij spektaklit, por që faleminderit Zotit, faleminderit publikun, unë jam akoma pjesë e këtij spektakli. Por padyshim që personazhi më I veçantë që vazhdon të jetë lirë në botën e saj, duke u përpjekur të shijojë maksimumin e lojës dhe targëtimit, duke nxjerrë në pa kreativitetin dhe një pjesë të panjohur të saj për publikun, është Gjaku. Me thënë drejtën, po knaqem shumë, se kam edhe fatin që të kem Simonen, ju pas këtarë si qiftë, sa mirë e një bo. Kam edhe Simonen që është I mrekullueshëm, edhe në përgjithësi, atmosfera, produksioni, linza, qunat, vipat, balerinot janë shumë të mirë, edhe unë po knaqem shumë e këtë përvojë, edhe do doja të zgjasë sa më shumë. Spektakli producente Solta Dulaku ka ofruar magjinë e vërtet në teatrin e yjeve, ku përveç vallëzimeve të vipave nuk kanë munguar numre special. Sidomos baleti e Nada Hoxhës, shoqëruar nga Gerd Vaso dhe balerinat e tjerë profesionist, I ka befasuar të gjithë për koreografinë e veçantë dhe interpretimin e lartë artistik. Gara në teatrin e yjeve do të vijojë të njëjtën e ardhshme me emocione të tjera, pasi shtohet tensioni dhe motivimi I vipave për të dhënë më të mirën dhe për të vazhduar aventurën e tyre drejt finales së madhe, por dhe çmimi që do të shoqërojë trofeun e Dancing with the Stars, I cili për momentin vazhdon të mbetet surprizë. Pjesë e spektaklit kanë qenë të ftuarit special, të cilët kanë folur mbi vallëzimin dhe kanë sjellë një tjetër atmosferë në Dancing with the Stars Albania. Emra të njohur të jetës publike dhe femra në karrierë si Monika Kryemadhi, Diana Çuli apo mezzosopranoja Vikena Kamenica kanë ditur që me sharmin e tyre të tërheqin vëmendjen duke e bërë dhe më të këndshme këtë mbrëmje për shqiptarët në të gjithë botën, të cilët e kanë ndjekur spektaklin Dancing with the Stars Albania, fal transmetimit satelitor të platformës Tring Digital.